Provoni me dal në pranë verë, dhe në vjesht nuk dili për zhenxinit. Kur kryet që kja rruga, din gjo? Jo, do kryet në fund t'javës. Qa po thubre? Pa. Para dite vinë të njën, ha? Kur shte mas dite, do duhat dalja. Qërë se jemi të shku në tale, pe i tales jemi të shku të kje për rodonit. Po t'u arë rrugës që të shëshnusin atë regëj, ku ka ka bot një rrugë, jashtë zakonisht do me thonë se për krejt ju që e frekventoni shenxinin edhe në fakt manej edhe Velipojin, se u ka bot edhe rruga manej shenxin Velipoj. Një numëri madh për juve e dini, që kur të vini në shenxin, ka mundësi që provoni me dalë në pranë verë e dejnë vjesht nuk dili për shenxinit, qasi kolonë e lahtash me bot. Tash qa ka të bot që viria shqiptarë është, fundi shqiptarë i zhvillimit, bashkia lezhë, dhe me thonë, koka të uboni fa rrath rëtullimi, dhe me thonë, me dal pe qituhi, dhe me thonë, kur t'hinin në Shenzhen, me hinë Shenzhen, e tash me orë qik ha, edhe me dal të aja rruga mane që është pej lezhës, jo që i nikon e dini që ka pëtu me thonë, dhe me thonë, pej lezhës më shku mane na, me dal ma shpejt pe i kësaj, onë që t'u ka një farë punëturi, shodha na full, dhe me thonë, aty për shkru në që a fati ku ka 6 muj me u kry punimet, bashdu me vetë, kur pritet më u kry se di saksisht kur ja ka nis. A jeni lodhë burra? Qysh jeni? Pe Kosovës jeni, a? Po si ju kam. Mirë, ju? A jeni mirë? Po jemi në shoku, miku. Qysh kam? Kur kryet që kjo rruga, din gjo? Jo, do kryet në fund t'javës. Ç'a po thubre? Po. Qitet asfalta? Në fund t'javës bëhesh aka, po në fund muaj po është e marrur. Në fund muaj. Po, a? Është e marrur. Kan mështruar asfalt. Po. Domethën, kan më hin Shenzhen pe asojone, më dol piksojone. Para ditë do vin makinat për të hyr këtu. Para dite vinë të njënë, a? Kur shte mas dite, do duhat dalja. Që, para dite më ardhë këtu, mas dite më bë dalja. A e shkarkon që atë rrugën shumë? Totalisht, a? Dhe më tash që kjo del, pe i lezhës në atë rrugën qëndrore atje që është, a? Rrugën qëndrore. Pra, visar, që kjo del në atë rrugën kryesore, dhe më tonë që vjen pe Milotit për më shku në shku, dhe më njënë. Po shkarkohë që e rruga tjetër që njënë, se një me u ka një kolion e madhe, ka njëherë ka ndodhë njerëz me prit ka 2-3 orë, për me dalë në rrugën kryesore, në atë autostradën që është për Milotit për Shkodër. E tash që kjo po ushtrej ka në fund mujt asfalt. Nga se di kuhit, Berat Buzhala.